Në Pittsburgh u mbajt një ceremoni për kujtimore për viktimat e sulmit masiv me armë në sinagogën Tree of Life. Presidenti Trump dënoi dhunën duke bërë thirrje për unitet. We condemn the historic evil. Ne dënojmë ndjenjën e shëmtuar të antisemitizmit dhe të çdo ndjenjë tjetër të ligë. Për fat të keq, ajo vjen në shumë forma. Ne bashkohemi si një popull I vetëm amerikan, tha presidenti. Sulmi me armë në sinagogë, arrestimi I personit të akuzuar për dërgimin e pakove bomb në adresë të demokratëve të njohur, si dhe kritikat e zotit Trump, I kanë rritur tensionet dhe pasigurinë në ditët e fundit të fushatës zgjedhore, thot analisti John Hudak. Well, the country is in pain. This is a I gjithë vendi po përjeton dhimbje. Fatkesisht, incidentet të tila po ndodhin vazhdimisht. Akte me dhunë dhe agresion dhe Amerikanëve nga vetë Amerikanët. Mes atyre që bën thirrje për qetësi, ishte nën presidenti Joe Biden. Nga njëherë duke si kur zemrimi, urrejtja e keqja do të na pushtojnë. Janë udhëheqësit tanë ata që duhet të vendosin tonin, të ulin tensionet dhe të rikthejnë dinjitetin tek dialogu ynë kombëtar. Disa demokratë thonë se sulmet partijake të presidentit kanë kontribuar tek atmosfera e ngarkuar politike. Por sekretarja e shtypit e shtëpisë së bardhë Sarah Sanders e mohon këtë. The very first thing the media did was blame the president. Media menjëherë fajsoi presidentin për këto akte të çmendura. Reagimi I tyre ishte mizor. Vetë presidenti Trump përzotuar të zhvilloi fushat agresive deri në ditën e zgjedhjeve për çështjet e rëndësishme për përkrasit e tij, si imigracioni. Partia Demokrate është duke I nxitur hapur miliona imigrantë palishëm që të thyejnë ligjet, të shkelin kufijtë dhe ta çojnë në falimentim vendin ton. Kjo ka për të ndodhur, tha presidenti. Demokratët e kanë fokusuar fushatën kryesisht tek çështja e kujdesit shëndetësor, por edhe tek presidenti Trump, thot Jim Kessler. Demokratët zhvillojnë fushat për kujdesin shëndetësor, taksat dhe Donald Trumpin. Ta themi drejt, këto zgjedhje lidhen me Donald Trumpin. Demokratët presin të fitojnë më shumë vende në dhomën e përfaqësuesve. Por republikanët kanë shanse ta ruajnë shumicën e ngushtë në Senat, thot analisti John Fortier. Pjesërisht ajo që ndodhi ditët e fundit me seancën e konfirmimit të gjykatësit Kavanaugh dhe situata në Partinë Republikane po ndihmojnë në këtë aspekt. Pra demokratët kanë për të dalë mirë në zgjedhje dhe republikanët do ta ruajnë shumicën në Senat. Rreziqet janë të jashtëzakonshme. Një dhomë e përfaqësuesve demokrate mund ta bllokojë agjendën e zotit Trump. Dhe mund të filloj disa hetime nda shtëpisë së bardhë në administratën Trump, duke I komplikuar shpresat për zgjedhjen e presidentit në vitin 2020.